Në vijim gjithë programi duke ju mundësin të lidhemi direkt me këtë mbledhje për të parë dhe vendime që do të merë, po kryesisht të kjo temë për cilën kolegu Ardit Hoxha foli më herët për posterat, billboardet dhe gjithçka që është duke përdorur në fakt Mazhoranca, Partia Socialiste, qeveria në këtë fushat, diçka që ka të rrequr vëmendje kanë qenë se jo vetëm fakti që janë të mbi vendosura në sidomos kryeqytet, billboardera me kryeministrin Rama, me vetëm përpara dhe me ngjyra dhe Berisha e Meta non grata, kthim pas në kohë të tjera me radh Bardhezi, por edhe për faktin se këto janë zgjedhje lokale dhe në to nuk është i vendosur zoti Belind Kılıç, zoti Roland Beko, Lala Përnaska apo kandidat të tjerë, por as Veliaj, por është i vendosur kryeministri së bashku me Metën e Berishën, diçka që duket se ka sjell një pakënaqësi në radhët e opozitës, të cilët mendojnë se përveç se ky poster nxitur tje gjithashtu rikthehen në vëmendje po themi Berishën dhe Metën, por jo kandidatët ata që do të garojnë vërtet për Bashkinë e Tiranës. Mirë, ne në vim të programit do kemi mundësi të ndalemi edhe më gjerë në fakt në këtë çështje por dhe në të tjera, por fillimisht do doja të ndaleshim në një situatë krejt tjetër. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur ish deputetit Eduard Ndocaj, shtëpia e tij në Milano, janë këto pamjet që po ndiqni, është përfshirë nga flakët dhe thuajse nuk ka mbetur asgjë. Unë kam në këtë çast në një lidhje direkte ish deputetit Ndocaj. Ju falenderoj për kohën tuaj. Mirëdita dhe unë ju falenderoj për tani, pamjet janë shumë të rënda, çfarë ka ndodhur konkretisht, si është përfshirë nga flakët banesa juaj aty? Kjo është kati funit i ndërtesës, ku kishim si pjesë të terrazëve një objekt dronit, i mbar me totalisht me dronë dhe me dritaret mlaja, dhe në dytë e gjysë të natës ka pas një zjarë të jashtë zakonshëm që e shkumbuar gjithçka, zjarë fikse se rritën të shpëtojnë, po të paktën shpëtojnë që mos kemi një degradim edhe katët poshtë. Kjo nërtesa që është totalisht nërtesa jonë, është katë katë që paktën pjesa poshtë pështoj. Kjo është pronë e gjitha e juaja? Pra nuk është me qira apo një pronë ku qëndroni? Okej. A e kishit ju të siguruar këtë pronë? Po, pa tjetër të siguruar dhe po presim tani, sepse këtu është sot është fest dhe nuk ka asë një ndërhyrje tjetër, por po presim tani që të vjenë përfaqësues të inxhinierët e zjarfikësve dhe të siguracionit që të vjenë bënë konstatimin e dëmave dhe do kemi masënaj. Po çfarë ka ndodhur nga se u përfshi nga flakët kati i fundit? Mbas të asaj që është kontaktuar atë natë, sepse po bën hetimin për me nxjerr më të saktë, është një shkëndijë elektrike ku ka ndodhur nga ora 2 e gjysmë natës. Dhe ka shpërthyer në flakë total, duke qenë se ishte edhe strukturë dronit komplet. Më shpjegoni diçka, ju thatë që fatmirësisht flakët nuk janë përhapur në katet e tjera, a ka pasur persona atë mbrëmje në shtëpi? Po, ishim të gjithë, sepse këtu jetojmë dy familje, unë me gjithë vllajën, ishim 8 pjesëtar të familjeve që ishim të gjithë, dhe fatmirësisht njëra nga vajzat ishte akoma zgjuar në dhomën e saj, sepse ka pas një ndërhyrje kirurgjikale, dhe ishte akoma zgjuar dhe ka një gjurë zhurmë në të rrahët, dhe kur dola në ambientet e shkallës kryesore, me ndohë se mos ishin hajdut në të thëndë të vërtetën, por se zhurmë ishte e tilë, një zhurmë si ku po levizit i shka, dhe ku pashme sa i që flakë ishin ardhë në gati në katin poshtë dhe arritëm që të dalim ashtu që ishim nga flakët. Ju thatë me herët, shkëndi elektrike, do një bombull gazi, për qëfar ishtë ajo që e shkaktoj? Jo, shkëndi elektrike, si mas, atyre, bombull gazi nuk ishtë, atyre, sepse impianti ishte totalisht me pa bombull gazi, por një shkëndi elektrike pa tjetër, sepse s'ka pas asë gjatë tjetër të ndezhme përvesë elektricitetit në atë katë. Dhe kjo është impianti i Kaldajës që është shkumbuar totalisht, që është komplet i pallatit, kjo si impian. A kuptoj, është i gjithë nërtesës, po theme?
Në gjithë në presës, po. Cilat janë hapat ligjore që ju ndihni, duke qenë se sot është ditë pushimi, tha, ditën e nesër, me cilësh institucioni parë që i drejtoheni, çfarë përgjigje prisni të merrni? Ne jemi drejtuar që djem, fakt, institucionit e siguracionit me një shkres zyrtare, ku i kërkojmë konstatimin e problemit dhe hapjen e çështjes për siguracionin. Dhe nesër pa tjetër do të kemi kontakt me ta, sepse pa tjetër do na kontaktojnë dhe do kemi një kontakt që do vinë inxhinierët ta konstatojnë problemin dhe japin mendimin ose edhe vendimin se si do të ndiqet dhe vlera që do të jetë. E kuptoj, zoti Ndoca, më shpjegoni diçka që do doja në fakt që bëja një pyetje të drejtë për drejtë, keni pasur sende me vlerë përveç po themi orendive shtëpiake në katin e fundit? Po, pa tjetër, aty kanë qenë shumë gjëra me vlerë familjes edhe të mjetë dhe pa tjetër, dhami i kalon 200.000 euro që kanë ndodhë aty në atë objekt. Pra ju po thoni që duke përfshirë edhe orendit dhe sendet me vlerë, gjithçka tjetër ka kushtuar 200.000 euro, humbje. Po. E kuptoj. Mirë, më vjen shumë keq në fakt për incidentin që ju ka ndodhur, po fatmirësisht ju e thatë që lajmi mirë është që nuk është përhapur në katet e tjera dhe mbi të gjitha nuk ka pasur persona në atë moment në atë kat. Lajmi mirë është po? Të gjitha që pse aty s'ka pasur asnjë problem fizik dhe persona të lënduar dhe kjo është lajmi kryesor, pjesa tjetër është totalisht sekundare dhe ju e pa arritshme që të jemi prapë në ato kushte ta kemi ndërtesën. Pa tjetër, jo, arrita kuptoj. Zotin Ndoca, unë e di që ju keni një problem shumë të madhë aty, po për para se t'ju falenderoj, do t'ju bëja dhe një pyetje të fundit. Marrëdhënia juaj me politikën në Shqipëri sot, cila është? Marrëdhënia ime me politikën është totalisht konstante, si që ka qenë, sepse edhe pse si jam kandidat vetë, unë jam pjesë e kësaj fushate që po ndonë në Shqipëri. Kemi edhe një fushat në Itali ku bashkëshortja ime është kandidatën e Këshillin Bashkiak të Breshjes me datën 14 dhe jam midis dy fushatave që po mundohem. Sigurisht Shqipëria ka nevojë për një rotacion thelbësor dhe kandidatët e dal nga e djathta shqiptare janë më të mundshmit për të qenë dinjitoz për zgjedhjet e 14 majit. Cilën konsideroni ju të djathtë shqiptare, Bashk Fitojmë apo Partinë Demokratike? Unë konsideroj kandidatët që kanë dalë nga primaret. Dhe këto e kanë gjithë qytetarët që mendojnë se janë të drejtë për bashkinë e tyre. Dhe duke qenë se në qarkun tim, zoti doktor Pashxhoni dhe Albert Ndryshi janë më të vërtet dy kandidatë dinitoz për të larguar këtë klik kaq të korruptuar që ka marrë peng Shqipërinë në këto 10 vite. Dhe do ishte e udhë që shqiptarët mendojnë në çdo qytet tyre të votojnë kundër kësaj politike kaq të korruptuar që tashmë ka mbuluar faqet e para të gjithë mediave botërore nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Europë për korrupsion, për vjedhje, për mashtrim, për gjitha pjesët që na turpërojnë ne si popull që vazhdojmë akoma të mbështesim këta njerëz. Një nga ngjarjet që po themi deri diku pati një jehon të madhe për vetë faktin se ishte tepër e rënd, është ajo e ndodhur në Shëngjin me ndarjen nga jeta të biznesmenit Nikulaj. A keni ju një mendim për këtë apo a e njihnit? A keni ndonjë informacion se çfarë lidhje kishte me politikën? Unë duhet shprehje ngushëllimet duhet shprej ngushëllimet më të sinqerta për familjen Nikulaj. Unë e kam njohur zotin Nikulaj, sepse ka qenë një personazh shumë i rëndësishëm në politikën e qytetit Lezhës, një qytetar për mendimin tim që ka dhënë kontribute të rëndësishme në këtë komunitet, ku ka qenë në disa raste një qytetar model i politikës shqiptare, ku ka pas ka ndihmuar me qindra qytetarë të Lezhës. Dhe humbja ti dhe humbja për familjen e kësaj familje për mendimin tim është rënd dhe i shpreh me të vërtetë ngushëllimet e mia sinqerta. Kjo demonstron se Shqipëria është mbërthyer në një kriminalitet të jashtëzakonshëm dhe mund ta barazojmë me Kolumbinë e viteve të Escobarit.
dhe ai që duhet të asilte sigurin në qytetet tona, ai që duhet të asilte këtë siguri, ishte në 2013-ën Zoti Edi Rama, por tani është kësyrë në një individ ku me zë dhe me figurë ka thënë vetë të hëngshin kokat e tyre, por duke hëngër kokat e njëri tjetrit, si që mendonaj që ata që janë me Ramën janë potencial të rrezikshëm, po shkojnë në mes edhe qytetarë të thjeshtë midis dinë bandave dhe krimeve që kanë pushtuar Shqipërinë në çdo cep, duke filluar nga Top Channel, nga lokali që humbi jetën në Jozonia, Në Don vrasje Bosco, po, e kuptoj. mes ditës, Edhe Tritoli i vrasje në mes vendosur ditës në pa vaun e autor. Dejës ishte diçka që u konsiderua politike për para pak ditësh. A shini të tensionuar situatën politike, fushatën që po zhvillohet në veri të vendit, i referohem jo vetëm Shëngjinit, Lezhës, po edhe Shkodrës, vaut të Dejës? Duke qenë se unë kam marrë pjesë në disa fushata në Shqipëri, fushatën në Shqipëri janë totalisht të rrezikshme dhe kthehen në një luftë civile në ato 30 ditë. Qytetarë shqiptarë duhet të trujnë qetësinë dhe duhet të ndahen njëherë për gjithmonë nga kjo sistem kaq i rrezikshëm që këto fushata sjellin, vrasje, kërcënime të ndryshme. Pra, qytetarët duhet të ruajnë gjakësinë të dalin nga kthehet e kësaj politike kaq të rrezikshme që ka mbështetur Shqipërinë këto 30 vite. Dhe këtu është faj kryesor, totalisht është i liderët politik që ndezin gjarkat, që krijojnë përçarje, që krijojnë këto situata kaq të rrezikshme ku në mes shkojnë qytetarët e pafajshëm. A ju kanë kërcënuar ju ndonjëherë? A kanë kërcënuar ndonjëherë kandidat që ju i njihni? Absolutisht jam kërcënuar disa herë nga politikan, jam kërcënuar disa herë nga qytetarët në emrit politikanëve dhe kjo është një diçka që jo se më ka tremur, por është një diçka e pa kuptim që në një vend që kërkojmë hym në Europë, që kërkojmë të drejtat tona, të bjem kaq poshtë në nivel ku kërcënojmë njëri tjetrin, ku shesim votën, ku vriten për parti, ku vriten për mendime politike. Kjo është e papranueshme dhe kjo është e pakuptim që ky popull ka mërthyer kaq egër mendimin e politikës të inkriminuar. E kuptoj. Zotin Ndoca, e dua të të falenderoj shumë për bisedën. Shumë faleminderit. Një faleminderit.